vazhdim prej të sjell, faktikisht prej koleges Qendres Tërshani. Në xhenet ndosht 5 vjet sapo. Dy të kemi në qelë dy forë. Vështë ku e nërë për zemë, thanë, kanë zohë një deshe e vogël, a jetë e filoni, po dhe më rëthy. Jem shku në fushë Kosovë, më kanë polici, më kanë nëllë, këmë nëjtë 3 orë. Ata që jetë në shku atje, unë këmë nëjtë me ta. Edhe së më kanë kazu, dy të janë shku, ku se shku s'ka deshin. Ajo që 15 vjetë atje, i rria shku, që 15 vjetë gjenë, me kërë vetë gjenë, me thmi. Ta gjoldi vo, para një oldite i ka zdek nona qoqës tina, nona në shëzop. Edhe gjoldi në vogël, 4 vjetë, ka nëmë s'ka posë vizë. Kur gjë më zdite thira i gjoldi vogël, sa malësun, sa vizën, sa. Sonto, sa në njësë. Në jënë se me prit në gjoldi, pe presëm gjënazë.